Sekretari i shtetit Mike Pompeo të hënën vizitoj për her të parë se e zërit Amerikës, ku u folë për temat kryesore shë diplomati më i lartë Amerikanë thekson gjatë vizitave të ti në botë. Në shdo mundësi që kam publikut i flasë për atës e sa ndryshe dhe e veçantë është Amerika, sepse është e vërtet. Amerika është e mirë dhe madhështore. Të gjitha ta që kujtojnë themelimin ton e kuptojnë këtë. Ne gjithmoni jemi përpjekur për një bashkim më të përsosur. Jo gjithmoni a kemi qëluar. Kemi nevoj edhe për krenarin dhe për ullësin e të kaluarës dhe të tashme sonë. Sekretari Pompeo foli disa dit pas i mbështetës të presidenti Donald Trump hynë me forcë në kapitol. Pamjet e kaosit në objektin simbol të demokracisë amerikane ishin kryetitu i lajmesh në mbar botën. Javën që shkoj, Zoti Pompeo dënoj dhunën, por që atëherë nuk komentoj më. Një i tha zërit Amerikës se ishte i habitur që sekretari Pompeo nuk përmendi dhe nuk u pyët për protestat e dhunshme që ndodhën shumë pra ndërtesës ku a foli. Ishte e habishme që sekretari Pompeo nuk përmendin në gjarit që ndodhe njave në kaluar, të cilat janë të rëndësishme dhe kam vëmendjen e Sicilit. Êshtë të shudishme që a i të shmang të ato, si dhe arsueja pse veproja shtu. Qeveria Amerikanë e finanson zërin Amerikës dhe transmitu e stjerë për të ofruar lajme dhe informacione në disa gjutë huaja për publiku në sekretari Pompeo e cilësoj zërin e Amerikës si zëri i së veçantës Amerikane. A i tha se transmituesi në Amerikan ka një rol kyç në promovimin e idealeve Amerikane rrëdhë botës, gjë që e dalon nga platformat e regjimeve autoritare. Qeveritë si Kina, Irani dhe Korea e Veriut nuk respektojnë dignitetin njërzor, parim bitë cilin Amerika është të meluar. Ato regjimi janë në kundërshtim me të gjitha parimet e vendit tonë. Ne edhim se qeveritë egzistojnë për të shërbyer popullit. Ata besojnë se populli egzistojnë për të shërbyer qeverisë. Puna e zërit a Amerikës është jetike. Ju jeni maja e shtizës së lirisë. Mandati i Zotit Pompeo si krye diplomat Amerikan pritë të përfundoj në fund të këti muaj. Presidenti zxedhur Joe Biden saktoj ish zëvendës sekretarin e shtetit Anthony Blinken për këtë detyr, nëse konfirmohet nga Senati Amerikan.